tragjike, të rinj futen në banesën e tyre dhe gjejnë trupat e ish stomatologut dhe gruas së tij prej muajsh të pajet. Misteri pas vdekjes së Marco Stefenoni dhe Maria Teresa Nizola, i gjetur në vilën e tyre në Verona nga një grup fëmijësh të cilët pasi hyn fshehurazi në pronë, takuan trupat e tyre tani të mumifikuar, një çift i martuar, Marco Stefenoni, një ish stomatolog 75 vjeçar dhe Maria Teresa Nizola, një vit më madhe, u gjetën të vdekur në vilën e tyre të izoluar në kufirin midis Veronës dhe Negar. Të dy ishin mbyllur për disa kohë në vetmi, të shkëputur nga bota jashtme, aq sa askush nuk e kishte vënë re vdekjen e tyre, cila sipas asaj që raportonte Corriere Veneto mund të datonte disa muaj më parë. Një grup fëmijësh e zbuluan atë të shtunën e kaluar në 15 mars kur hyn fshehurazi në banesën e tyre dhe hasën në trupat e tyre tani të mumifikuar. Sipas Corriere Veneto, trupat u gjetën në një gjendje të avancuar dekompozimi. Maria Teresa Nizola u gjet në katin e parë ulur në një koltuk përballë xhakut, ndërsa Marco Stefenoni ishte i shtrirë në shtratin e tij në katin e parë, i shtrirë në dysheme. Djemt që kishin kapërcyer pronën e vilës dhe kishin hyrë brenda, kanë lajmëruar menjëherë komisariatin. Zëvendës prokuroria Maria Beatrice Zanotti ka hapur një hetim dhe i ka caktuar mjekut ligjor detyrën e kryerjes së autopsisë, e cila do të sqarojë menjëherë shkaqet e vdekjes. Hipoteza më besueshme, duke pasur parasysh dekompozimin e avancuar, është se të dy vdiqën për shkak të monoksidit të karbonit, ndoshta i shkaktuar nga xhaku i ndezur midis tetorit dhe nëntorit të vitit të kaluar. I stomatologu me origjinë nga Verona kishte zgjedhur një jetë izoluar larg kontakteve sociale, madje kolegët e tij më të vjetër në fushën e dhëmbëve kishin kohë që nuk e shihnin. Fqinjët, të cilët i takonin rrallë, treguan për një çift që jetonin në izolim të plot. Historia tragjike e tyre kujton atë të aktorit Gene Hackman dhe gruas së tij, të cilët u gjetën të vdekur në shtëpinë e tyre shkurtin e kaluar 2025 pas ditësh vetmie në New Mexico. Në të dy rastet, mungesa e kontaktit me botën e jashtme ka penguar çdo që ta vërejë në kohë vdekjen e çiftit. Madje në rastin e çiftit kaluan 4 muaj pa u shqetësuar askush për fatin e tyre, ndoshta për shkak të heshtjes që rrethonte jetën e tyre të vetmuar.